Përshëndetje miq dhe mirë se po takohemi në pjesën e dytë të emisionit Imazh. Në Kosovë këto ditë përndër të ditës së pavarësisë së Shteteve të Bashkuara të Amerikës, po qëndrojnë në vizitë dy artistë të njohur shqiptar, të cilët që një kohë të gjatë tërë aktivitetin e tyre artistik e bëjnë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ata nuk janë vetëm këto, kanë ardhur bashkë me një grup të studentëve, të cilët pikërisht këta dy artistë u ligjerojnë për muzikën dhe kulturën shqipe në Universitetin Montclair State në New Jersey. Kam nderin që sot do t'i kem të ftuar në studio dy artistë të njohur dhe po ashtu do t'a kemi doktoresha Liza Di Lorenzo. Welcome. Thank you. Po, përmenda dy artistë njohur. Janë këngëtarja jonë e njohur është Merita Halili, mirë se erdhe. Mirë se u gjetëm. Dhe po ashtu kemi muzikantin e njohur Raif Hyseni, mirë se erdhe. Mirë se u gjetëm, faleminderit. Atëherë po nisim me ju, Merita. Djekni qenë në një koncert i cili është mbajtur për nder të pavarësisë Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe kosovarët janë gjithmonë ata cilët edhe e festojnë bashkë me popullin amerikan këtë festë, këtë ditë. Keni qenë në Ferizaj bashkë me këtë grup cilën unë e përmenda, janë do thotë student Universitetit Montclair, aty edhe ku ligjeroni ju për këngën dhe muzikën shqipe. Si kaluat mbrëm? Kaluam jashtëzakonisht mirë dhe ishte festë e madhe dhe në sheshin më të mrekullueshëm që mban emrin e heroit Adem Jashari. Isha shumë e privilegjuar të marr pjesë në atë shesh. Njerëzit kishin shumë atmosferë, të gjithë kënduam së bashku. Unë për herë të parë këndoja në Ferizaj. Ishte vërtet pritje e jashtëzakonshme. Dr. Di Lorenzo, we will do the interview in the Albanian, but Mr. Raif will help us with the translation. Okay. First, do you like here? It's your first time? It's my first time in Kosovo, and I am having a wonderful time, as is all the students that are along with us. And today we were sitting at a table having tea, and several of the students said, I don't want to go home. Po, është vërtet, Dr. Di Lorenzo thotë që është vërtet që është hera ime e parë që jam në Kosovë, dhe para se me arë këtu, ndalun një kafe dhe pishun një kafe, një lanë, dhe të gjithë studentët ju drejtuan Dr. Di Lorenzos, nuk duan të shkojmë shpit, dojmë në këtë. Është jeta e mirë, do të ka edhe jetë note, dhe janë tri, janë studentë ata ndoshta cilët dëshirojnë me eksploru pak më shumë për Kosovën dhe sigurisht janë edhe ata cilët kanë zgjedhur që të mësojnë këngën dhe shqipen pak, muzikën shqipe atje, apo jo? Apo pyetash mua? Po, mundesh lirisht. Okej, mirë. Po, tani këta studentë, të cilët janë 14 studentë, janë që të gjithë Amerikanë, nuk kanë preardhje shqiptare. Dhe kjo është viti i 6 që neve, unë së bashku me Meritën, kemi hapë katedrën e parë të muzikës shqiptare në Universitetin Montclair. Mund të them me përgjithësi shumë të madhe që është katedra e parë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe si rezultat i bashkëpunimit tim, bashkë me Dr. Di Lorenzo, se unë kam qenë, masterin e kam banë në këtë universitet, dhe Dr. Di Lorenzo ka qenë mentorja ime, dhe i bana propozimin, dhe kështu që bënëm një lloj bashkëpunimi mes meje dhe Dr. Di Lorenzo, dhe pas një periudhë shumë të shkurtër, u aprovua dhe prej senatit të universitetit, dhe jemi shumë të kënaqur me këta, sepse klasa jonë rrit, kemi filluar me 4 studentë, tash kemi diku rreth 25 studentë. Që mësojnë vetëm muzikën shqiptare, kuptohet, unë punoj me orkestrën, ndërsa Merita me këngëtarët, me vokale. Mirë, Di Lorenzo dhe njerë është shef e katedrës, niveli master pranë Universitetit Montclair, po du me pyet kur për herë të parë ka dëgjuar për muzikën shqipe? When was your first time that you heard about Albanian music? Well, About Albanian music? about Albanian music, actually, my first time was when I met Raif. Është hera parë, është që kam dëgjuar muzikë shqiptare, është kur jemi njoftuar me Raifin. Balkan music I had some experience with, but Albanian music as it is, it was really through Raif and Merita that I learned about Albanian music. Kam pas një eksperiencë të vogël për muzikën e Ballkanit, po muzikë shqiptare për herë parë kam dëgjuar për Raifit dhe Meritës.
Merita, ju po ashtu jeni pjesë të këtij universiteti, përmendi edhe zotri Hyseni që ju jeni më shumë këngëtarët mirë, ndërsa me pjesën e orkestrës është zotri Hyseni. Sa ka qenë vështirë me bindë të këtë universitet dhe po ashtu me bisedu me doktor Di Lorenzon për me futë si lanë zgjedhore, sepse kjo për momentin është një lanë zgjedhore e cilë do të e zgjedhin studentët e këtij universiteti. Ka qenë një rrugë e vështirë për të arritur? Shumë e vështirë dhe për këtë, si që foli dhe Raifi, ka qenë gjithmonë Raifi iniciator së bashku, po iniciator ka qenë Raifi bashkë me Dr. Di Lorenzon, por unë do thosha që neve kemi dhënë mësim, 23 vjetë neve japim mësim në organizata tjera në Amerikë, muzikën shqiptare. Dhe për herë të parë, duke patur gjithë këtë eksperiencë, neve thamë që duhet të futet kjo edhe si lëndë që është futur elektive në kolegj që edhe Amerikanët që mësojnë sigurisht klasik muzik të marrin edhe një motiv, një flavor të një uri për muzikën shqiptare. Si e ka prit Di Lorenzo një kërkesë të tillë, zotri Raif? What was your expectation when I did propose to you about this course in Albanian Balkan music? Oh, I was excited. I was excited because our school is primarily classical music, classical Western music. And it's important for our students to hear the music of other cultures and to know that there is a language that is very different from the musical language that they know. And I think that their appreciation for the structure of the music, the love in the music, the compassion in the music, I think has grown immensely and help them too in their classical music look at that from a different perspective. Po thotore kam qenë shumë e gëzuar kur e mora këtë propozim, sepse në Montclair State University në përgjithësi ka dy drejtime që janë shumë të veçanta, madhore e kam fjalën, ato që është për muzikën klasike dhe për muzikën jazz. Ndërsa kur propozova unë këtë ka qenë një lloj freskie madhe, dhe me thanë, edhe që ka pas një plotësim i nevojave të universitetit. Në fakt, unë shfrytëzova këtë shprasim mes muzikës jazz dhe muzikës klasike, që ishin dy zhanre të kundërta, dërsa në mes nuk ishte kur gjë. Dhe kjo ka bërë që universitetit të pasurohet edhe më tepër me kultura dhe muzika të popujve të ndryshëm, dhe që kjo land, dhe me thanë kjo land, i ka ndihmu edhe vetë studentëve të cilët studiojnë muzikën jazz ose muzikën klasike. E ka pritë, doktor Di Lorenzo, një interesim tillë të studentëve për të mësuar muzikën shqipe? Were you surprised with the students that they... Yes, I was surprised because there are so many differences in the music, in the phrasing, in the rhythm content of the music, and I was surprised that they felt the heart and soul of the music so quickly and wanted to learn the kinds of proficiencies, the skills on the instruments that it takes to play Balkan Albanian music. Po, kam qenë e surprizuar në kuptimin e mirë të fjalës, sepse vetë studentët kanë pas një lloj sfide, si ta them ashtu, të cilët pasi që janë prezentuar me programin tonë, atëherë kanë filluar ta ndjejnë edhe më tepër, domethënë sidomos në këto ritme tona të thyme që i kanë, që është një gjë shumë interesante për ta, edhe për kulturën amerikane. Zonja Halili, ka pas studentë që kanë dëgjuar për herë të parë për muzikën shqipe, po ashtu edhe për Shqipërinë, për Kosovën. Ka qenë ai momenti i parë kur ju do të keni shkuar me këtë lëndë zgjedhore për t'i mësuar ata? Ka patur dhe një nga ata që ka qenë akoma në fillim kur u bë si një prezantim i këtij ansambli, u transmetuar Raifi mbajti një
fjalime dhe tha një nga studentët që ka lindur në Amerikë ishte me origjinë gjysëm nga Irlanda dhe gjysëm nga Kalabria, shqiptar. Do me thënë nënën e kishte shqiptare. Dhe kur erdhi në klasën tonë me zi priste, sepse thoshte jam me origjinë shqiptare, i pari shqiptar dhe i vetmi, dhe të gjithë të nxënës që kanë marrë klasën këngën, unë i kam mësuar, bile 2 studente kanë diplomuar me këngë shqiptare, kanë kënduar këngë shqiptare, dhe një violiniste dhe një klarinetist i kemi mësuar dhe kanë diplomuar me nga një pjesë ose 2 pjesë shqiptare në diplomën e tyre. Janë shumë të entuziazmuar për muzikën shqiptare. Fillimi si ka qenë? Ka qenë me pak student, më pastaj do të ka shku numri duke u rritë, sepse ndoshta ajo, po e quaj kështu shkurtimisht, marketingu më i mirë bëhet ai kur i tregoj njëri tjetrit se sa interesant. Dhe kështu erdhi faktikisht, dhe kështu erdhi. Në fakt, ashtu siç ju thash, semestrin e parë kemi pas 4 student. Mirë po me kalimin e kohës, që kemi punu shumë, dhe me thanë shumë rënd, duke i bindur ata me fakte, me argumente që është muzike mirë dhe shumë interesant. Ka rëndësi të madhe se si promovon, edhe jo vetëm muzikën, po çdo gjë tjetër. Edhe pastaj fillun edhe profesorët, të cilët japin mësim atu, janë pjesë ansambli. Për shembull, neve kemi pas, që është me neve sot këtu, është profesor Ardit Collins, që është qelliste. Ardit e ka emrin? Po, Ardit Collins. Tinglon sigurisht. Po, ashtu. Ajo është profesorese e qellos, ndërsa është pjesë e ansamblit prej se kemi fillu këtë ansambl. Pastaj profesori Robert Levin, që është profesor i perkusioneve afrikane, është pjesë e ansamblit tonë. Dhe me thanë, ashtu si që tha dhe Merita, tash është ba tradit që se cili antar i ansamblit tonë, kur e merë këtë klasë, jo që neve ja imponojmë, po dëshira e tyne për muzikën shqiptare ka bërë që ata kur ta mbrojnë diplomën, që e bajnë recitalin, në qofë se për shembull kanë muzikën klasike ose jazz, në fond gjithmonë prezentohen me një pjesë ose 2 pjesë instrumentale, ose 2 këngë, varet në qofë se është këngëtar ose instrumentist. E fatmirësisht na ka ndodhur që pas recitalit të gjithë këtyre studentëve, që kanë qenë 7-8, se mal men, prindët e tyre dhe rrethi i tyre kur kanë ardhur me pa recitalin e tyre, na kanë thënë edhe neve edhe atyre, i kanë thënë që shumë bukur ka qenë koncerti, po ato 2 pikat e fundit kanë qenë më të bukura. Është diçka shumë e veçantë dhe e re, sepse amerikanët gjithmonë duan të dinë për kulturat e vendeve të tjera dhe janë shumë të interesuar që gjithmonë të mësojnë diçka të re. Çfarë do lloj që të jetë nga kulturat e vendeve të ndryshme. Zonja Halili, me qenë se jeni në pjesën e këndimit, po du me ditë, kanë vështirë me mësu tekstet, duke pas parasysh shqiptimin e disa prej fjalëve tona, dhe edhe kur ti dëgjojmë të huajt apo edhe Amerikane duke kënduar shqip, e vrej me njëherë theksin e tyre. E kanë vështirë dhe shqiptimin e ndonjë fjale? Sepse ne përdorim shumë bashkëtingëllore, zanore që ato i kanë, por kemi dhe një zanore më shumë, të paktën kemi ynë, kemi gjën, që e kanë nga njëherë bëjnë confuse me gjën, me qën, me zhën, me gjën. Gjithmonë këto na duken të përafërta, thonë si dhe mundohem që t'ja shpjegoj, duke i marrë gjithmonë nga një fjalë, ose duke ja përshtatur me fjalën e tyre, për shumë kur thotë, si shqiptohet X and H, do me thënë gjë. I them unë gjaketa, si në anglisht. Mundohem që t'jem sa më afër që t'i bëj ata që ta kenë dhe më të lehtë shqiptimin, kuptohet si muzikantë janë shumë të mirë, sepse ato kuptohet janë në shkollë muzike, veshin e kanë shumë të mirë për të kapur melodinë. Doktor Di Lorenzo, kur ka dëgju për herë të parë për Kosovën? When was your first time that you heard about Kosovo? I heard about Kosovo as soon as I met Raif, because that's his hometown, and I mean his home country, and yeah, that's when I heard about Kosovo. Hera parë që kam dëgjuar për Kosovën është
kur e kam taku Raifin. Sepse shumica e të huajve thonë se kanë dëgjuar për Kosovën në momenti kur do të ka qenë edhe lufta edhe e marrin si një piknisje kur edhe ju njoftu me emrin Kosovë dhe me shtetin. Për momentin sa antar ka ky ansambël i këtij universiteti, cilët janë të thot pjesë e kësaj klase zgjedhore dhe kanë zgjedhë me mësu muzikën shqipe? Po, çdo semestër, që dini edhe juve, nuk është numri i njëjtë, varësisht prej studentëve, do me thonë, sa janë të interesuar ose sa janë të ngarkuar edhe me lande të tjera, derisa kjo landë nuk është obligative, do me thonë, numri i studentëve varion. Do me thonë, numrin më të vogël që e kemi pas është 13, 14, do me thonë, edhe shkon deri 25. Edhe është e rëndësishme për spektatorët tuaj, të emisionit tuaj shumë të kanë shumë që kësaj radhe neve kemi ardhe me 15 antarë dhe kemi qenë të ftuar në fakt prej bashkisë komunës së Ferizajt, gjithsesi prej kryetarit Agim Aliu dhe të gjithë këtë punë, do me thanë që e ka qenë edhe është profesor Astet Mustafa, të cilët ne e ftuam për pavarësinë e Kosovës, ansamblin Kastriotët, që erdhëm me 17 shkurt dhe shfaqen koncert, për herë të parë një ansambël shqiptar me dhanë koncert në Montclair State University. Dhe ata patën programin e tyne, ndërsa ne patën programin tonë, do të thonë studentët amerikanë që lozin muzikë shqiptare, dhe në fund të koncertit e banim një program të përbashkët, do të thonë të dy orkestrat. Dhe tani që erdhëm, kishim një koncert shkurt, dje kishim Ferizaj me plot sukses. Do të vazhdoni edhe ditëve në vijim, apo këto ditë që kanë mbetur do t'i shijoni për të shëtitur dhe për t'ju treguar edhe ansamblit edhe amerikanëve që janë me ju vendet turistike apo vendet historike të Kosovës? Po, me thënë të drejtën të jem shumë e sinqert, plani ka qenë edhe për një koncert këtu në qendër Prishtinës jashtë. Mirë po si duket. Ka dështu diçka? Jop nga ana jo. Jo, na bile studentët sot më pyeten tha pse nuk bëhet koncerti, se janë shumë të aqshëm, do me thonë të shfaqen para publikut tonë, sepse ata kanë pa dashamirësim e shqiptarëve, sidomos ajo shifet kur jenë në të vërtet live që thojnë. Dhe karakteristika e këtij po e themi mini turneje të vogël, si ta themi ashtu, është që neve sollëm me vete për nder të pavarësisë së Shteteve të Bashkuara të Amerikës, sollëm edhe program të veçantë, duke futur në program edhe 5-6 këngë patriotike, përfshi edhe himnin kombëtar amerikan, kuptohet, dhe këngë patriotike amerikane. Ju dukni interesant këngë patriotike amerikane? Të tjerëve qytetarëve, sepse nuk e besoj që kanë dëgjuar më herët për muzikë, do të thotë muzikë patriotike amerikane. Zgjonin interesin për ditë më shumë se çfarë këngë është, çfarë thuhet në këtë këngë, çfarë mesazhi në fakt përçon ajo këngë. Raifi ja shpjegoi dje në koncert, i ngriti në këmbë për himnin amerikan që e kënduam aty dhe i tregoi me që jemi në 4 korrikun, i tregoi që neve do këndojmë disa këngë që janë këngë patriotike amerikane, ja shpjegoj, kështu që dhe ata kishin për herë të parë dëgjonin sigurisht në skenë live, jo që nuk kanë dëgjuar këngë patriotike nga Amerika. Po ishte shumë interesante për shembull, sepse i shpjegoja në pikat shkurtna për shembull për mbajtjen e këngëve, edhe kuptohet që amerikanët janë patriotë të vërtet të vendit të tyre, përfshi edhe neve, se edhe neve jemi amerikanë. Po dhe përfshi edhe gjithë shqiptarët, sepse dihet kontributi i Amerikës, popullit amerikan dhe qeverive amerikane për... Dhe ne jemi gjithmonë falendërues atyre. Po ata e din, edhe ne e dim, po i pritën këngët me një kënaqësi shumë të madhe, domethënë, sepse u këndojke për Amerikën, për flamurin, për të mirat e Amerikës e gjitha këto tjera. Zonja Halili, sa ka qenë vështirë rruga deri këtu? E dim që jeni një kohë gjatë atje dhe thashëm në prezantim që gjithë aktivitetin e zhvilloni në Amerikë duke mos lënë anas. Edhe koncerte ndryshme në Shqipëri, në Kosovë, por jeni më shumë të fokusuar atje. Kjo rruga do thotë deri këtu, deri tek Universiteti Montclair, për të formuar këtë klasë, ka qenë e vështirë dhe sfiduese për ju, sepse ndoshta nuk ka qenë edhe lehtë për t'i bindë
të tjerët, do thotë për ta pranuar një gjë të tillë? Sot kishim paradite një seminar, një workshop në Akademinë e Arteve dhe kishte shumë student kur doktor Di Lorenzo bashkë me Raifin mbajtën këtë ligjërat për t'i treguar edukimin demokratik në shkollat amerikane dhe këtu. Unë njoh me shumë doktor të tanët atje dhe të njëjtën pyetje na bëri një muzikant me shumë të drejtë. Sa të vështirë e keni patur punën tuaj në Amerikë? Dhe ishte shumë prekse sepse duke filluar nga zeroja, ne ishim vërtet dy artistë që u nisëm me bagazh të mirë, të kompletuar nga vendet tona dhe shkonim me një përgjegjësi të madhe, jo vetëm thjesht për të emigruar për profitet tona personale, po njëkohësisht morëm barrën dhe unë do them që e morëm vërtet këtë përgjegjësi si artist për të shpalosur dhe vërtet bëm atë punën e ambasadorëve të muzikës shqiptare. Do thuar sa e kemi patur të vështirë. Të dy prindrit, ishim dy prindër me fëmijë të vegjël që bënim ndërkohë edhe punën. Raifi ka punuar në fillim 3 punë, bënte edhe akademinë atje, e vazhdonte, sepse kishte lënë për gjysmë këtu në vitin e 3, vazhdonte, bënte akademinë, bënte masterin, edhe vazhdimisht dhe aktivitetet që kishim edhe me shoqatat tona, me komunitetin shqiptar, plus me të gjithë këto qendrat kulturore dhe me amerikanët, sa e vështirë ishte shumë e vështirë. Është siç thonë gjithë që Amerika është vendi mundësive? Është vërtet. Unë ta them të drejtën këtë punë që kemi bërë në Merita në Amerikë, kjo është opinioni jem personal, do shta dikush mund të ketë opinion të ndryshëm, po këtë punë që kemi bërë në Amerikë, sikur të kisha qenë në çfarë do shtetit të Evropës, unë nuk e besoj që kisha mujtë me arrit. Dhe me thanë ngrohtësia dhe sinqeriteti i amerikanëve kur e shohin që ti je me të vërtetë i sinqert, jo që vetëm ti hapin rrugë, po edhe të përkrahin maksimalisht. Edhe ky është një fakt, do me thanë që shihet edhe këtu edhe Dr. Di Lorenzo, do me thanë, edhe të gjithë të tjerë kolegë të tjerë, qofshin ata nga Kalifornia, nga Washingtoni, ose Detroiti, ku do qofshin ata. Dr. Di Lorenzo, po du me të pytë sa shpesht kanë folë Merita edhe zotri Hyseni për Kosovën. Qëfar ndoshta kanë veçu më shumë ata në biseda që i kanë bërë me ju dhe ka qenë pritja juaj kjo cilën po e shini tani, apo keni menduar pak më ndryshe Kosovën dhe popullin e Kosovës? That was a long question. Shumë e gjatë si pyetje. Do filloj të paguem me rrogë tash. How often Raif and Merita spoke about Kosovo, and what was their emphasis on in general about Kosovo, about Albania, Albanians, etc.? Oh, it was, of course, very positive. Raif always talks about the country and where it is and where it's come from and its history and culture with the students so that their music has meaning. And Merita brings to our group the language, the Albanian language, and the special vocal technique that it takes to produce a beautiful sound for Albanian music. So both of them, I think, not just directly, but indirectly model the humanity and the generosity of spirit in the Albanian people. Unë po e kuptoj, Po kuptoj, ajo tha që po gjithmonë kanë folë gjëra pozitive, kuptohet për vendin, për ato, po mbi të gjitha kanë sjellë ato karakteristikat. Unë kërkoj falje nëse kom harruar ndonjë fjalë të Di Lorenzos, po kuptimin e kësaj duhet të them maksimalisht që është e mundur. Do të thonë, mbi gjitha kanë pru ato pozitivitetin e kulturës dhe historisë të popullit shqiptar, po në drejtimin muzikor, do të thonë, ato karakteristikat e vokalit, karakteristikat e muzikës, formës dhe strukturës.
Po mbi gjitha, do me thonë, gjithmonë kanë qenë ata të cilët kanë folur për historinë e popullit shqiptar, kanë folur për kulturën, e mbi gjitha kanë folur edhe për si qenje njerëzore, shumë të dashur dhe shumë gjeneros, shumë i gjymer që të Žargonin popullor. Jenë popullor, po. Mirë, sa janë të inkuadruar dhe sa letë mundesh me u inkuadru të thëtë në Amerikë shqiptarët në Amerike? Përmende pak më herët e tash edhe unë që është vendi mundësive, për janë kërkues, dhe thëtë shqiptarët atje e kërkojnë dhe thëtë më të mirën për ta? Shqiptarët e Amerikës, unë për veti nuk mendoj që nuk ka shqiptar të keq. Ka shqiptar që gabon me qëllim ose pa dashje. Po shqiptar të keq nuk ka. Po shqiptarët në Amerikë janë shqiptarë të cilët punojnë shumë fort, shumë rënd, dhe i gjithë suksesi i tyne është i bazuar vetëm mbi bazën e punës dhe sinqeritetit tyne. Gjeneratat e reja, dhe me thanë ke komuniteti shqiptari ke në instancat gati më të larta federale, deri ato lokale, në profesionet të ndryshme. Qoftë ato mjek, profesor, doktor, qofshin ata avokat, biznesmen. Po ashtu pjesë të universiteteve? Po, ka plot gjenerata të reja, dhe me thanë që shofin me një sy tjetër. Dhe për këta unë jam shumë krenar dhe krenohem me ta, dhe me thanë se e një vetën të gjithë këta shqiptarët në Amerikë, jo vetëm që kanë kontribu për Kosovën dhe për Shqipërinë dhe shqiptarët në Ballkan, mirë po kanë kontribu edhe vetë për shtetin Amerikan. Sepse derisa ti shkollohesh në Amerikë, dhe me thanë, e merr gradën shkencore e doktorit, e mjekut, e biznesmenit, e avokatit, e kuda dijon e çfarë do lloj profesioni, ti dashe pa dashe je kontribusi ati shteti, dhe me thanë. Dhe shqiptarët në Amerikë e dojnë shumë Amerikën, e respektojnë Amerikën, e respektojnë ligjit e Amerikës, po ashtu e dojnë edhe vendet të tyre, dhe me thanë Kosovën, Shqipërinë, Maqedoninë, Malezi, kuda që janë ata. Merita, me ansambël përveç do thotë punët që bëni në universitet, në ditët ku festojnë shqiptarët, nëse nuk a bëjnë në fund të qershorit, është një ditë ku në New York dalin gjithë shqiptarët dhe festojnë. Parada shqiptare. Parada shqiptare. Kam qenë atje para 5 vitesh, kam qëlluar këtë ditë. Ka raste kur bashkë me ansamblin keni marrë pjesë do të Ne kemi marrë pjesë për herë të parë në atë paradë dhe para shumë vitesh kur bëheshe, dhe të gjithë dolëm unë kam veshur kostumin tim tradicional dhe Raif i veshi kostumin e Kosovës. Ka qenë fakt parada e parë. Paradën e parë, për vite për para që është hapur dhe është shpalosur me neve si fillim në Amerikë. Po, ka student shqiptar për momentin në këtë universitet të cilët edhe kanë shpreh dëshirë që të jenë pjesë e këtij ansambli përveç studenti që përmendi Merita pak më herët që ishte gjysmë. Jo, nuk ka patur shqiptar, të gjithë janë amerikanë. Ka student shqiptar që studojnë të njëjtin universitet, profesionet ndryshme, po jo të muzikës. Fatkesisht mundesh me njeh ngishta që thonë disa muzikantë profesionistë që me të vërtetë, janë edhe profesor, siç është profesor Afrim Shabani, që ka shkollën e vet private, është i vetmi shqiptar që ka licencën për Royal Academy të Kanadas, që është në Chicago, është profesor i kompozimit dhe dirigjent, po ashtu edhe violinist, profesor Ismail Mehmeti, dhe me thanë, këta të dy që njifën, dhe me thanë, ka vite që japin, janë profesor të universiteteve të ndryshme. Po, du me pytë, doktor Di Lorenzon, që nga momenti kur ka dëgju për muzikën shqipe dhe është njoftuar me zotëri Raifin, dëgjon tash muzikën shqipe? Intereson për muzikën shqipe? Now, since you met us, do you listen to Albanian music? Në veturën e saj, ka ndonjë CD ku ka muzikë shqipe? In your car? Oh, yes. Not in my car, but in my home. Yeah. And yeah, because it's so beautiful, it's so uplifting, and there's a touch of sadness in some of the music. So it's a music, when I first, can I keep talking? Yes, Yes. Let me finish first. Go ahead. Po thot dëgjoj me knasi, jo në makinë, thot, po në shtëpi dëgjoj me knasi.
When I first saw Raif and Merita in a concert, and that was the first time I met Merita, I just had a big smile on my face because the music touched my heart. Oh. And it was so, it felt like I was home again, even though it wasn't my home. Thështë, hera parë kur e kam dëgjuar në koncert Meritën edhe Raifin, më erdhi një buzëqeshje shumë natyrale prej muzikës që ata bënin dhe harrova. Zemra ime Po, zemra ime më edhe pse emocionua po shumë. më emocionoi, edhe pse nuk e disha, domethënë Kuptimin fjalët. Ndjeva veten si në shtëpinë. Veten time sikur më qenë në shtëpi time. I kuptojnë shumë shpesh për shembull, ai va përktheni tekstet se çfarë do të Po, përkthim, tekstet janë të gjitha të përkthyera. Cilat këngë i pëlqejnë më shumë, ndoshta për çfarë tematikash? Është që kanë më shumë interesim për kanë interesim për çdo lloj këngë, po neve vazhdojmë të mësojmë nga jugu deri në veri. Nuk përfshim vetëm një tredh. I marrim të gjitha, sepse duam që këta të kuptojnë që muzika shqiptare nuk është vetëm një mod, po ka shumë krahina të ndryshme dhe melodi të ndryshme, ritme të ndryshme që mësohen. Dhe për këtë ka një larmi të veçantë muzika shqiptare. Përveç asaj momentin për shembull kur mësoni për një muzikë të një krahine shqiptare, ka pas rast kur ju kanë pyet dhe kanë qenë të interesuar për të hyrë edhe në internet, në Google për parë këtë vend, do thotë muzikën e atij vendi, ju ka interesuar që dinë edhe për më shumë ndoshta për qytetarët e atij vendi, për traditën që kanë ata. Zakonisht këta studentë që neve i mësojmë të një qëndre tjetër, ata janë më të rritur dhe ata kanë më tepër këtë lloj, sepse këta që janë në kolegj nuk kanë kohë shumë. Raifi ju jep një herë në vit që të shkruajnë diçka për klasën edhe të thonë të shprehin të gjitha ato çfarë kanë mësuar, por këta të grupi tjetër që kemi në të gjitha Amerikën që i japim mësim, këta duan të dinë çdo detaj, nga ka ardhur kënga, nga cili vend është, çfarë kostume zhvishen, çfarë vallesh tradicionale përdoren në këtë, si këndohet kësaj, do me thënë ka më tepër... Janë plotësuar më shumë informacione. Janë të plotësuar me informacione, sepse ata njohin shumë kulturën ballkanike. Për të vazhduar ata që tha Merita, do me thënë në klasën tonë, përveç muzikës, detyrimisht i mësojmë edhe, do me thënë, me dashje, edhe historinë e shqiptarëve, do me thënë prej se shqiptarët ekzistojnë, jo do me thënë në një volum shumë të madh, po për ciptazi, kush janë shqiptarët, nga kanë ardhur, si janë, çka bajnë, tek bajnë, për shembull e lidhi me për ata që ta kuptojnë ma lehtë, për shembull, themi për shembull kush janë shqiptarët më të famshëm sot në botë. Edhe kemi pas një rast kur kemi qenë në një show emision që kemi qenë të ftuar për Action Bronson. Në të njëjtin show kemi qenë së bashku unë orkestra ime, Merita dhe Dua Lipa dhe Action Bronson që është keni bazu edhe me muzikë shqipe. Po, do të thënë i marrë ato figurat më eminente që i njeh bota, edhe thonë këta janë shqiptarët, edhe fillojmë pastaj edhe zhvillojmë, do të thënë në detajet e vogla, do të thënë gjeografin, me një fjalë tjetër, nuk e mësojnë vetëm muzikën shqiptare, po aty mësojnë gjeografin shqiptare, tash informacione më të plotësuara. Po, më të plotësuara, kështu që Google ai ka gjithë. Po, e vrini edhe dëshirën më pastaj që për të shoqëruar me shqiptar, për të krijuar do të thotë lidhje me shqiptarët cilët janë në Amerikë. Po, është një urlis se ju të dy ndoshta më e mirë për këta studentë. Këta studentët tonë edhe kumë thonë që nëse shkoni në restorane në Manhattan, ku janë restoranet e mira, edhe pse ka emrin italian në restorani, ata janë shqiptar, pronar. Edhe në rastet të tilla ndëgjojnë ndonjë për shembull në një qendër tregtare, edhe kur vinë klasë, kam taku dy shqiptar ose një grup shqiptarësh edhe kam bisedu me ta në anglisht, edhe kur ju kam thënë që e di për shembull këngën Lulet Bukra ka Tirana, ose Doli Goca në Penxhere, ose Vallën e Rogovës, ata u çuditën, thotë si i din ti këto këngë. Edhe thotë sa jo përmend emrin tuaj, thotë Merita, Halili, Raif, Hyseni, thotë kështu, ta nuk besojnë. Ta pse s'mund besojnë? E ke parasysh, do të thonë kuptimin e kësaj që
Neve na bën krenar, edhe unë e kom thënë gjithmonë që kur shkone merr instrumentin me vete, sepse shqiptarët kanë qef me hudh bakshish edhe kështu që fiton nga i parë. Doktor Dilorezë, sa ka qenë e vështirë që të vini si grup gjithë në Kosovë, sepse e dim që kur është një numër pak më i madh, edhe është pak më sfiduese ky organizimi, sepse është agjenda e gjithëve dhe ndoshta ndonjëherë hasim ndonjë problem. How hard is to make this trip happen in Kosovo? Sorry to interrupt you. It was not easy It's not qenë because lehtë. we found out very close to the time we were going to travel that we wanted to go. We got an invitation to come and play. I had to go to the dean of the School of the Arts and plead for money. Kjo puna më then- vështirë. Më vështirë. Then I went to the music director and I plead for money. Është dash me luta. In 3 days, I got the call, you got the money. So they were able to fund our trip here, and the wonderful people of Kosovo were able to pay for the food and the hotel and those things. So those are things that our students couldn't afford to do. Ka qenë e vështirë, sepse koha për të cilën neve ishim përgatitur ishte shumë kohë e shkurt dhe me qenë se ka akreditimin zyrtar, që është shef e katetre, ka shku te rektori, i ka lutë Dhe është lutë për financa. për para. Pastaj ka shku te drejtori i Akademisë të Arteve, do të thënë që në seksion rektori kryesor i universitetit, pastaj te drejtori vetëm për Akademinë e Arteve, që i ka, do të thënë, kjo e ka kryer këtë punën financiare të biletave për 15 veta që kemi ardhur, ndërsa të gjitha shpenzimet tjera këtu që jemi në Kosovë, duke përfshirë hotelin, ushqimet, transportin, i ka jek bashkia e Ferizaj, dhe me thanë komune e Sepse keni qenë Ferizaj. ftuar Po, kemi nga qenë komuna e ftuar. Ferizaj. Edhe jemi shumë mirë njerëz për këtë. Si duket jemi krejt në fund, po duam ju pyet pak edhe për planet e juaja. Çfarë do të ketë re prej zotëri Hysenit dhe prej zonës Halili, do të kenë ndonjë këngë, do të kenë ndonjë bashkëpunim. Nuk e dini se vajzat e juaja, ju jeni dy persona të cilët po i mësoni të tjerët muzikë shqipe. Nuk e dini se vajzat e juaja janë në këtë drejtim apo kanë zgjedhur diçka tjetër. Ato do ta zgjedhin vetë rrugën, por e vogla këndon edhe nganjëherë bëjmë dhe në një duet bashkë kështu. Mundohem ti jap atë më shumë gjuhën. Dashurinë e nënës që siç i ka kënduar Ninullën, si kur i kam kënduar kur ka qenë bebe, të 3 javë i kam kënduar Ninull edhe njëkohësisht edhe do t'ja mësoj dhe këngën time, nuk po them të gjithë repertorin, po një këngë që ajo do ta mbaj mend. Por e vogla ka premisa, por do ta zgjedhë vetë rrugën, nuk mund t'jap dot për asnjë profesion nuk mund t'i imponojë dot fëmijës. Voglës ashtu siç tha Merita, inshallah bëhet t'ja lëm atë traditën tonë, me gjithatë neve nuk e detyrojmë, nëse nuk e dëshirojmë. Reja, kjo është personale imja, është që për herë të parë ka bëj një CD album, se i thojmë këtu. Janë 16 kompozime origjinale të mia, që nuk i kam luajtur përpara, sepse janë të regjistruar, jam në fazën e fundit të finalizimit si produkt. Është një CD që përmes komponimeve të mia, që ka muzikë popullore, ka muzikë jazzi, ka muzikë tango, përmes këtyre kompozimeve të mia kam dashur që të rjek vëmendjen botërore për muzikën shqiptare. Inshallah bëhet sa më shpejt, po pres që të paktën deri ka fundi i vitit ose më herët që të mbaron ky. Sigurisht keni edhe angazhime tjera në të kohë. Ndërsa projekte tjetër pretendojmë ose jemi në pritje që në fund shtatorit bëjmë edhe një recital në Tiranë, kuptohen recitali personali Meritës, edhe jemi në fazën e përgatitjeve përfundimtare dhe është edhe një lajm shumë i mirë. Po nuk është lajm i mirë se akoma nuk ka mbaruar,
Po ju premtoj, po javja besën, sa po të bëhat ky projekt që do të realizohet, do ju marrë dhe do t'ju njoftoj edhe më besoj që të gjithë shqiptarët do gëzohen për këtë. Si po e përmend, po duke një projekt i madh. Është i madh, është shumë i madh, do të thonë është i madh. Merita, keni menduar që me grupin të shkoni edhe në Shqipëri? Shpresojmë, por ju e patë edhe, si që shpjegoj dhe doktor Di Lorenzo, shumë e vështirë për të suportuar edhe për të gjithë, për të gjetur të gjitha këto mundësit që t'ja krijojmë edhe studentëve, por nuk është asgjë e pamundur. Çdo gjë bëhet në qoftë se njerëzit kanë vërtet dëshirë të kontribojnë për këtë gjë, sepse gjëja më e bukur është që Amerikani të vinë në shtëpinë tënde dhe të luajë muzikën shqiptare, dhe të gjithë brezi i ri duhet të mësoj së pari gjuhën dhe këngën e vendit të vet. Nëna, siç thash, do t'i këndoj Ninullën, këngën e tyre, të mësojnë të gjithë këta që do prezantojnë muzikën, të mësojnë një herë këngën e tyre shqiptare, pastaj të këndojnë edhe këngën e huaj, nuk është problem. Por në çdo shtet kur ti shkon edhe çekon veten pasaportën, gjën e parë që dëgjon në atë shtet, dëgjon këngën e atij shteti. Dhe të thot mirë se erdhët. Dhe asnjëherë nuk është bërë, domethënë, dhe në Shqipëri kur hyn ose në Kosovë, ti dëgjon këngën kosovare, domethënë i mirëpret. Mirë se erdhët në Kosovë, mirë se erdhët në Shqipëri. Këtë jo pse po e them unë, por mendoj për të gjithë brezin e ri të jetë një piknisje që fëmijët të mësojnë që të vegjël këngët e fëmijëve. Unë jam rritur në Kopësht me këngë shqiptare, në Pallatin e Pionerëve me këngë shqiptare, kështu që të rriten me atë ndjenjë. Me qenë se jemi krejt në fund, doktor Di Lorenzo, me shien që të kem lëmë, do t'i rikthesh sërish në Kosovë, vetëm me shëtit, jo me punë më. We left you intentionally for the last opinion from you. Will you be back again in Kosovo just for vacation, not as a working vacation? No. Just for a vacation. Just for fun. Just for fun, yeah. Just for fun. I'd love to come back again just for fun. I don't know if I can or will, but this certainly is a place that I would consider to come back to because it's been a wonderful experience. You are welcome. Always. You are more than welcome and you will be. Thank you. Yes. Unë do kthehem me gjithë dëshirën më të madhe, sepse është kënaqësi e madhe me qenë këtu, po besoj që do kthehem. Krejt në fund, ju falenderoj shumë që gjetët kohë të jeni pjesë e Imazhit. Faleminderit. Thank you, Dr. Di Lorenzo, for your visiting us. Faleminderit Merita, faleminderit po ashtu zotri Hyseni. Ju uroj rrugë mbar, do të qëndroni deri me 8-in do të jeni këndej apo jo? Nesër e kemi në plan me shëtit në për Kosovë, do i qoj në Mitrovic, nga se jam vetë për Mitrovicët, do i qoj të ura e Mitrovicës, do vizitojmë kompleksin Adem Jashari, pak në Prizren edhe në vendet ma kyqe, sepse dhe koha është shumë e shkurtër. Faleminderit shumë për kohën, ju uroj shumë sukses në punë. Thank you. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit. Thank you. Të ndëruar shikues, ishim bashkë në intervistë me këngëtaren e njohur Merita Halili, këngëtarin dhe muzikantin tonë njohur Raif Hyseni dhe po ashtu me Dr. Di Lorenzo, shefe katedrës niveli master pranë Montclair University. Me kaq po e përfundojmë emisionin për sot, bashkë takohemi të hënën. Deri atëherë mirëmbëjtje dhe faleminderit për vëmendjen tuaj.